Zemër do ikit Luika Qeto me shokët. Do të thyen kembët inshallah. Nuk do ta hap. Kam besim. Nuk i kam. I kam të soj. Barabar do ma thot kush është, nuk do ma thot. Qa ka për më kushet? Maksimum në shokët më tjetë. Jo. Angela, ce po ban? Azia! Ciao, Zemra! Ciao! Dizio, ma vondo shkoj për kafe me shokët, ok? Ok, kja ka lëmi mirë. Mirë, po shkoj ban gati. Ciao, Zemra! Ishte fleshtë, a i buri me blok të gjatë, nga trova. Do një kafe, që më duat. Nuk e ngleta një, ka dalë me shokët. Alo, që ben? Ku je? Me kë je? Edhe ka femra aty? Janë të bukura? Po flet me ndonjë? Po. Si po? Shaka. Ktheu në shtëpi. Asnjë. Ktheu. 12 seconds later. Twenty minutes later. Pse po merr telefonin me vete mbaj? Klajdi, duhet më thuash. Bell burr, një herë bell burr e më thuaj. Mblidh gjithë korajun që ke e më thuaj të vërtetën. Unë e di. E di qarë ke berë, më thuaj të vërtetën, vazhdo! Angela, unë nuk kam ba si gja. Më shiko në sy e më thuaj qarë ke berë. Nuk kam ba si gja! Qa po flet? Okej. Thjesht po të testoja. Do porosis në pizza? Porosis në pizza. Mirë më njësë, Zemra. Mos fol, mos fol, je një trahtar. Dje në dark në endrën time me trahtove. Mos mendo që do e le të kaloj këshu kjo. Mos mendo që do e le të kaloj këshu. O, së sot i madhë. Endrën time me trahtove. Prapë nga trove. E ke fillu. Klajdi. Po.